Përshëndetje. Me keqardhje dhe dhimbje të thellë, njoftojmë humbjen e dy pjesëtarëve të vyer të ekipit tonë të madh të OSHE-s, të cilët kanë humbur jetën në krye të detyrës gjatë orëve të fundit të mbrëmjes së djeshme. Ismeti Saraj, 64 vjeç, dhe Selfo Kalfa, 52 vjeç, me detyrë elektricist në degën rajonale të OSHE-s Gjirokastër. Janë nisur për të lokalizuar defektin e linjës 6 kV të fiderit në radiostacionin e nën stacionit të Gjirokastrës. Pas ndërprerjes së komunikimit me styret e qendrës, janë njoftuar menjëherë forcat e rendit dhe më pas forcat e specializuara polumbare, të cilat bën të mundur gjetjen e trupave të tyre. Ismeti ka qenë 22 vite pjesë e kësaj familje dhe Selfo 34 vite. Pasi e kishtë njësur punën në moshën 18 vjeqare, aq vjeq sa është sot Fabiani, i biri ti. OSHE do të kujdeset për familjet e dy punojnësve të rënë në kryet e detyres, ne jemi të gjithë pra në tyre në këto momente trajgjike dhe të dhimshme. Respekt për heroizmin e treguar nga punojnësit e OSHE-s dhe të OST-s në gjdo moment të kësaj jave sfidusa, të cilët kanë punuar me vetë mohim në kushte ekstreme të ndikuara nga moti, për të minimizuar dhe për të riparuar çdo defekt, çdo dëm elektrik dhe për të mos lënë askënd pa energji. Kam kërkuar nga drejtuesi i OSHE-s dhe drejtuesi i OST-s të paraqesin pranë këshillave mbikëqyrës kërkesën për shpërblim të punojnësve të këtyre dy ndërmarrjeve për të gjithë punën e palodhur që kanë kryer gjatë këtyre ditëve sfiduese në kushtet e motit ekstrem. Faleminderit.